La shërmit që ja ku takohemi, sërish së bashku për mes emisionit Këndi Diskutimit, ku sot do të flasim për një temë që po diskutohet më së shumti gjatë këtyre ditve që bëhet fjalë pra për Ramazanin, i cili është shumë afër, i cili vjen pas disa ditëve dhe do të kuptojmë për vlerën e këtij muaji, për agjërimin dhe për atë se çfarë duhet kemi parasysh dhe cilat duhet jenë ato përgatitjet e fundit që duhet të kemi gati para se të vi ky muaj. E këtë tem do të zhvillojmë me hoxhën Sedat Islami. Hoxhë, kënaqësi t'ju kem në këtë emision. Kënaqësi është e imja. Se ka rëndësi para përgatitja për agjërimin? Para përgatitja për muajin e Ramazanit ka një rëndësi të madhe. Për faktin se Ramazani paraqet një mundësi tjetër nga mundësitë e përditshme që i kemi. Ramazani është një muaj i begat, është një muaj i mësive të shumta, është një muaj i mirësive të shumta, është muaj në cilin besimtarët kanë mundësin që t'ju falen mëkatet, është muaj në cilin ata mund të afrohen më shumë tek Zoti tyre, është muaj i që për nga mirësit që prezentan që ka, konsiderohet i pakrahasueshëm. Prandaj, një prej këshillave që profeti ynë Muhamedi, paqja qoftë mbi të, i ka dhënë dikujt prej shokëve të tij, ka qenë dhe kjo: Aleike bisawm fa innahu la idla lah. Agjeron nga se nuk ka të krahasueshëm me agjerimin. Pra, bëhet fjalë për një adhurim i cili është absolutisht i veçantë, bëhet fjalë për një muaj i cili që nga dita e parë deri në mbarim vazhdimisht paraqet mundësi të ripërtetshme, mundësi të reja, mundësi të rralla, të cilat thjesht e bëjnë një besimtar që tani, që ende nuk ka ardhur ky muaj, të para përgatitet për të. Por nuk është vetëm kjo. Mos shfrytëzimi këtyre mundësive, në fakt konsiderohet një dëmtim që dikush mund t'ja bëj vetë vetës së tij. Dëmtimi më i madh që dikush mund t'ja bëj vetë vetës së tij. Pra, ta privosh veten prej një mirësie kaq të madhe. Ka qenë praktike profetit tonë Muhamedit, pas e qovë mbëtë, cili sa herë ka ardhë Ramazani, në atë myshdën që ju ka marrë për ardhën këti muaji, ka përmendur mirësit muaj i hapjes së dyrëve të xhenetit, i mbylljes së dyrëve të xhehenemit, i prangosjes së djajve, muaj i natës së kadrit. Prandaj në fund ka thënë kësisoj, ai që privohet prej këtyre mirësive, vërtet është i privuar. Pra, të kesh para vetës gjitha këto mundësi, dhe pastaj në fund të dalësh nga Ramazani, duke mos të falë mëkat, vërtet është një humbje e madhe. Pra, është vlera aq e madhe e këti muaj, për këtë arsye duhet ajo që në nëzit neve për të përgatitje. Po, për qëfar përgatitje konkretisht bëhet fjallë? Sigurisht se Ramazani është një muaj i cili përmbledhë në vete disa adhurimet veçanta. Adhurimet që janë edhe fizike. Prandaj, është porosi e dietarëve musliman që para përgatitja të bëhet edhe në aspektin fizik. Pra që të agjerohen të hëna dhe të ajnët, tash ne kur po flasim, realisht jemi shumë afër do në thotë fillimit të muajit të Ramazanit. Mirë, po kjo para përgatitja është e përmendur në këshillat e dietarëve musliman që nga muaji i Rexhep, pra muaji në cilin kemi qenë paraprakisht. Bëhet fjalë edhe për lexim të Kur'anit, për shembull, ka përmendur njëri prej dietarëve të parë, Zuhriu, që sa herë ka ardhur muaji i Ramazanit, gjeneratat e para, brezat e parë, ju kanë kushtuar leximit të Kur'anit, veçmas në këtë muaj në cilin ne jemi, pra në muajin Shaban, janë para përgatitur pra edhe me këtë, kanë filluar që të lexojnë Kur'anin, e madje kanë dhënë edhe zekatin që t'ua ndihmojnë njerëzve të varfër. Por para përgatitja bëhet edhe në aspektin psiqik. Ajo që ne veç e përmendëm më parë, pra të mirat e Ramazanit janë vërtet motivuese që ne ta shfrytëzojmë atë. Pra të përgatitemi që të përfitojmë prej tij. Por Allahu na ruajt edhe neglizhenca jonë në këtë muaj ose shkujdesja kashi mirësive të tij paraqet një si të them, një lloj poshtrimi të vetvetes son, nga se profeti ka thënë i poshtruar është ai njeri i përbuzur, i nënçmuar,
është ai njeri cili ka përjetuar Ramazanin, e pastaj ka kaluar Ramazani pa ju falur ati mëkatet. Prandaj, marrja në konsiderat e të mirave të Ramazanit dhe dëmëve që mund të na shkaktohen nëse e shpërfillim Ramazanin, në nënkupton që ne të përgatitemi psikikisht për të. Përmendët kalimthi edhe ata cilët janë kujdesur më shumë për çështjen e Ramazanit që janë gjenerata e parë. Si kanë pritur ata këtë muaj? Brezat e parë, muslimanët e parë, kanë qenë të vetëdijshëm për këto mirësi të cilat i posedon Ramazani. Ndoshta dikujt mund t'i duket e tepërt, por nga forma se si ata e kanë trajtuar Ramazanin, nga forma se si kanë qenë të lidhur me Ramazanin, ne kuptojmë që në fakt e tërë jetë atyre ka qenë Ramazan. Për shembull përmendet që e kanë lutur Allahun 6 muaj më herët që Zotit tua mundësaj të arrinë Ramazanin. Pastaj pas Ramazanit 6 muaj të tjerë janë lutur që Zotit tua pranoj Ramazanin. Që nënkupton se viti ka qenë gjatë tërë kohës mund themi kërë fjale lutjes së tyre ka qenë Ramazanin. Mi po shumë interesante dhe karakteristiket përmendet që Ramazani është kuptuar jo si barë, jo si ngarkesë. Allah në arruet si që në njerë mund të kuptoj dikush nga mesi yun që për shembul e kalon kohën në gjumë ose vrejnë të kaj... Këtë kuptimit jo të drejtë? Ashtu, brezet e pare kanë kuptuar si një filter në cilin ata pastrojnë. Përmendët për shembul nga Omeri, Allah që vëtë iknaqën me të, i cili, kur ka ardhur Ramazani, ka thënë marhaben bi mutahhirna min adh-dhunub, mirë se vjen pastruesi ynë nga mëkatet. Pra, nuk e kam përjetuar si barë, nuk e kam përjetuar si ngarkesi për kundrazi, e kam parë si një mundësi në cilin ata do të pastrohen, do të lahen nga mëkatet. Gjenë fjalë të jashtë zakonshme, do në thotë tek brezat e parë, se se përshkuen për shembull Ramazanin, një mundësi e artë, një mundësi që javlen që të përgëzohen besimtarët, pra të përgëzohen njëri tjetrin, nga se pikërisht duke referuar hadithet që ne edhe zunë e gojmë e parë, profeti ynë Muhammedi paqja qofë mbi të, kur ka ardhur Ramazanin atë myshdën, ka thënë po vje muaj i Ramazanit, në cilin Zoti ka obliguar agjerimin, është muajnë cilë në hapën dyrë të gjenetit, në bëllën të gjehnemit, prangosin djajt, pra nuk kanë ndikim në këtë natë, në këtë muaj, me falni, ka thënë, profet është një natë që ka vlerë më shumë sa 1000 muaj. Pra ndaj djetarët, për shembull Ibn Rexhebi, duke marë parasysh të hadith, ka thënë, e si të mos gëzohet njeriu, besimtare, si të mos e përgëzoj tjetrin, kur kemi para vete këtë muaj me këto karakteristikë. Pra, krasht, do ditë të jashtë zakonshme, se pas rëndësisë të Ramazanit, është edhe nata e kadrit që... E cila jep vlerë të veçantë. Çdo ditë e vlerë të veçantë. Realisht, vetëm sa për ta përmendur për besimtarët, njëri kujtim, që nga fillimi, se cila natë e Ramazanit është e veçantë. Edhe se cila natë, si që ka thënë edhe vetë profeti, paraqet një mundësi për shpëtim nga zjarri i xhehenemit. Por krahas kësaj, me mirësinë e tij, Zoti ka dashur që ne ta kemi edhe një mundësi të veçantë, një mundësi që nuk ju ka dhënë popujve para nesh, e që është nata e kadrit, pra një mundësi e rrallë që ne mund ta shfrytëzojmë dhe të përfitojmë shpërblimet dhe të mira sa një jetë njeriu. Dhe kur jemi te shpërblimet e përfitimet e agjërimit, cilët janë më thelpsore, cili është shpërblimi që përmendet për agjërimin, apo është diçka që nuk arrijet të shpjegohet dot? Agjërimi faktikisht është prej veprave fetare që në tekstet fetare ka një shpjegim interesant sa e përket shpërblimit të tij. Për shembull, përmendet si vepër e cila në mënyrë ekskluzive i atribuohet Zotit. Në një hadith kutsi, Zoti ka thënë, të gjitha veprat që i bën njeriu janë për të. Me përjashtim të agjerimit, i cili është për mua,
dhe unë shpërblej për të. Pra, kjo forma që Zoti ka veçuar këtë adhurim, nën kupton që edhe shpërblimi për të është ekskluziv. Është ja tillë, për shembull, vetëm sa për krahasim. Profeti i Zotit, pasi që më të ka thënë, kush e agjeron Ramazan me besim dhe llogaritje në shpërblimin e Zotit, do t'i falen mëkatet e mëpashme. Kush falet në Ramazan, e me tekst të veçantë i fal teravit në Ramazan, me besim në Zotin dhe me llogaritje në shpërblimin e Zotit në botën tjetër, do t'i falen mëkatet cilat i ka bërë. Kush falet në natën e Kadrit, do t'i falen mëkatet që i ka bërë në të kaluarën. Pra, bëhet fjalë për shpërblimet i jashtëzakonshme, madje do doja vetëm sa për t'i motivuar besimtarët tanë që të agjerojnë, të rikthejmë prap tek hadithi që e zum në gojë, hadithi kudsi, në cilin Zoti ka veçuar agjerimin nga veprat e tjera. Sigurisht se ne gjitha veprat që i bëjmë për Zotin, nga se është kusht, në qoftë se një vepre i mungon përpushtimi për Zotin, ajo refuzohet. Mirë po, këtu dietarët kanë përfituar një mësim të veçantë, për shembull, Sufjan bin Ujejne, ka thënë që fakti se Zoti e ka veçuar agjerimin si vepër që bëhet për të, e bën që kjo vepër në asnjë mënyrë të mos i zhvishet njeriu në botën tjetër, nga se ne e dimë që njerëzit që në këtë botë mund të bëjmë vepra të mira, mund të falimentojmë botën tjetër në qoftë se kanë bërë mëkate, për shembull, kanë sharr, kanë fyr, kanë dëmtuar të tjerët. Dhe ju merren veprat e mira dhe ju dhurohen atyre të cilët i kanë dëmtuar me përjashtim të agjerimit. Nga se agjerimi është bërë thjesht për Zotin dhe ajo ngel për njeriu. Që nuk kupton se ai i cili agjeron, ai gjithsesi se do të përfitojë nga agjerimi i tij. Po, dhe nga aspekti normativ fetar, agjerimi është obligim. Zoti i Madhruar në Kur'anin Famadh e ka përmend që agjerimi është obligim. Ja ju ledhine amenu, kutibe alikum usiam, o ju që keni besuar, Zoti e ka bërë obligim për ju agjerimin. Po kështu, profeti ju në Muhammedi, pa që që mbi të, e ka përmendur në kuadrë të shtyllave të Islamit. Islami është ngritur mbi 5 shtylla. Njëra për tyre, dëshmia, namazi, zekati, agjerimi. Sigurisht se e ka përmendur dhe ka veçuar përshka këtë rëndësisë së madhe që ka, përshka këse agjerimi është obligim për se cilin besimtar, moshëritur, që e ka shëndetin, që i plëtson kushtet para prake. Dhe ikja nga agjerimi me pando një justifikim, konsiderot mëkat prej mëkateve të mëdha, madje mëkat edhe më i madh se sa konsumimi i alkoolit ose rënja në prostitucion. Pra, po flitet për ata cilët nuk kanë ndonjë arsye që... Ata që nuk justifikohen, pra. Të mos agjerojnë. Dhe, para se të vazhdojmë tutje, një pyetje, sa i përket atyre cilët për ndonjë arsye nuk kanë arritur të bëjnë kompenzimin e ditëve të pagjëruara nga Ramazan të kaluar. Si veprojnë? Unë do të përfitojnë nga rasti dhe t'ju bëj thirrje të gjithëve, edhe vëllezërve, edhe motrave, që këto ditë që kanë mbetur, nga se zakonisht nuk janë ditë shumë ta që e mbesin pa agjëruar, të nxitojnë dhe t'i kompenzojnë nga se është mëkat, në qovë se vje Ramazani tjetër dhe të zë me ditë cilat nuk i ke agjëruar. Fatbarsisht, ne jemi ende në këtë kohën dimrore, dita është e shkurtër, është freskët, dhe mendoj që nuk kanë ndonjë justifikim ta vonojnë. Ndryshe, nëse vonojnë, pa tjetër se duhet të plëcojnë pas Ramazanit, mirë po krasë kësaj kanë dhe një dënim material, kanë dënim shyrjen e një të varfri për çdo ditë që ju kanë betur e pagjëruar. Do thot, e kompenzojnë me një ditë, plus kësaj duhet që ta ushqejnë një të varfër. Dhe mund të ndalemi edhe më gjërësisht e qështja e kuptimit të agjërimit në aspektin formal, në aspektin thelpsor, që kanë kupton agjërimi esencialisht? Besoj që kjo është pytje me vend shumë, nga se sigur se agjërimi në atë kuptimin formal, nuk kupton shmangjen e ushqimit dhe pjes dhe
marrëdhënieve intime nga një periudhë e caktuar kohore. Por që nuk është synimi kryesor. Pra, ne në ajetin që veç e përmendëm një pjesë të ti, në fakt gjejmë një mësim i cili na tregon se cili është qëllimi kryesor i agjerimit. Zoti përmend në Kur'an, është bërë obligim agjerimi për ju siç ka qenë për popujt para jush, la'allakum tattaqun, që ju të bëheni të devotshëm. Pra, devotshmëria, thelbi, qëllimi kryesor i agjerimit është që ne këtë lidhje me Zotin. Neve që përmendëm më parë që agjerimi është vepër ekskluzive e Zotit. Prandaj është një mundësi e vendosjes së një lidhje ekskluzive ndërmjet robit dhe Zotit. Do doja, nëse më lejoni, të përmend diçka që personalisht mua më ka bërë të mendohem disa herë rreth hadithit cilin e përmendëm pak më parë. Arsye pse është shpjeguar që agjerimi është vepër për Zotin, në mënyrë tekstuale, në hadithin kudsi, si që ka thënë Zotin, është se jedao ta amehu, wa sharabehu, wa shahwa të humin e gjli. Për shkak se thëtë Zotin për hirë timin besimtari, e braktis ushqimin, e braktis pijen dhe epshin. Përse pikrisht këto gjëra janë nënvizuar, cila është rëndësia tyre? Zakonisht ne i vrem që edhe tek njerëzit, por edhe tek krijesa tjera, ato elementet që i nxisin, që i shtyjnë për të vepruar, janë pikrisht elementet që lidhen me këto gjëra. Pra që lidhen me ushqimin, që lidhen me epshin. Dhe fakti që ne i kemi braktisur këto gjëra, nënkupton se ne jemi ngritur në një nivel mbi këtë anën fizike tonën, dhe jemi nështruar vetëm asaj që dëshiron Zoti. Pra, ajo që neve në nxit, në motivan, në bënd të lëvizim, nuk është aspekti material, nuk është epshe, është besimi. Pra, është nivelin më i larti i vedijes, që gjdo gjë që e bëjmë, ne tani edhe pse këto janë jashtë Ramazanit të lejuara, ne me vullnetin ton të plot, largohemi prej tyre, për të reguar se nëse ne e bëjmë këtë, pra, largohemi nga gjërat e lejuara, atëherë largimin nga të ndaluarat as nuk paramendohet për ne, pra. Ne gjithsesi se largohemi prej tyre. Dhe cili është ai impakti etik në vazhdimësit kësaj i agjerimit? Sigurisht se duke marrë parasysh rëndësin që ka agjerimi, pra që nuk bëhet thjesht fjalë për një largim nga ushqimi dhe pija, por edhe për te i kësaj, për largim nga çdo gjë që e zbe lidhjen tonë me Zotin, atëherë ne themi se roli dhe rëndësia ose ndikimi, impakti etik i agjerimit është i madhë. Për këtë shkak, i dashur vëlla bujarë dhe të nderuar vëllezër dhe motra, ne gjejmë në hadithet e profetit tonë, paqja qofë mbi të, mësime të cilat këti aspektit etik i japin në rëndësin më të madhe kur t'jemi tek agjerimi. Profeti ka përmendur në mënyrë tekstuale se kush nuk e braktis gënjeshtrën dhe dëvepruarit si pas saj, a i në fakt konsiderohet si kur të mos ketë agjeruar fare, nga se Allahu nuk ka nevoj për dikë prej nesh që ta braktis ushqimin dhe pijen. Që nën kupton se nëse ne nuk largohemi nga gënjeshtra gjatë agjerimit, nga fjalet e pista, nga fyrja, nga ofendimi, nga sharja. Sepse agjerimi është adhurimi vazhdushëm. Atëherë, ne e zbehem agjerimin tonë, deri në atë masë që mund të rrezikoj edhe pranimin e ti nga anë e Zotit. Dhe shpërblimi, pra e tha që është ekskluziv. Po. Dhe nuk dihet për të. Shpërblimi për agjerimin është i jashtë zakonshëm. Mjafton që Zoti shpërblim për të, por agjeruesi ka dy gëzime. Ka gëzim në këtë botë, kur të bëj iftarin e ti, kur të bëj festën e bajramit, dhe ka gëzim kur të takoj Zotin e ti. Nga se agjerimi bën pjesë në kuadrë të atyre vejprave vëllabujar, të cilat ndërmjetësojnë për besimtarin në ditën e logaris. Pra, qysh në atë sheshin ku të gjithë njerëzit do dalin për dhenë logari para Zotit,
aty vrehet në mirësia e pare e agjerimit. Siç ka thënë profeti paqja qoftë mbi të, el-Qur'an wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Agjerimi dhe Kur'ani ndërmjetësojnë për robin në ditën e llogaris. Dhe jo vetëm kaç. Në xhennet ka një derë të veçantë, dera Rayyan. Një shpërblim dihet. Përderisa agjerimi është i veçantë, atëherë edhe shpërblimi për të, madje edhe hyrja në xhennet bëhet në mënyrë të veçantë, pra nëpërmjet një dere sa agjerimi. Që askush tjetër përveç agjëruesve nuk hyn nëpërmjet saj. Dhe kjo është mjaft motivuese apo jo? Gjithsesi. Mirë, do të flasim edhe për disa detaje tjera edhe për mënyrën e përkushtimit gjatë Ramazanit, por shkputemi për pak çast të rikthehemi pas pak. Dashurmi që rikthyem për të vazhduar tutje me bisedën me Hoxhën Sedat Islami, po flasim për përgatitjet për Ramazanin, një muaj begat që është shumë afër, kanë mbetur edhe disa ditë deri në këtë muaj. Dhe Hoxhë, do të ndalemi në fakt aty ku e lam. Do të qëndrojmë te një moment gëzimi për besimtarin që është iftari. Dhe në fakt nuk është vetëm ajo pjesa e ushqimit këtu, apo jo? Realisht, iftari nënkupton një mundësi të veçantë për besimtarin që krahas asaj forcës që gjen pas një dite të kaluar me agjerim, pra ushqimin që e han, paraqet edhe mundësin që ai në të njëjtën kohë edhe të përfitoj nga lutja që është e veçantë në këtë muaj për agjëruesin dhe e cila pranohet, dhe në të njëjtën kohë të përfitoj edhe nga mundësia e shumë fishimit të shpërblimit të iftarave. Për shembull, profeti ynë paqja qoftë mbi të ka përmendur se njeriu i cili jep iftar dikujt dhe nuk kurzohet që patjetër të jetë i varfër, por mund të jetë edhe mik, edhe i afër, edhe vëlla, edhe pra dikush që e fton dikë që të bëj iftar me të, ai në fakt konsiderohet se ka fituar edhe shpërblimin e tij. Prandaj kjo mundësi e veçantë e iftarit na bën që ne ta rishikojmë dhe ta mendojmë nga se përveç asaj kënaqësisë që përfitojmë nga trueza përbashkët, nga takimi me vlezër, miq e familjar, përfitojmë edhe nga të mirat e Zotit. Pra është dhe moment dhe mekanizëm i rikthimit apo i forcimit i bashkimit të familjes. Gjithsesi, gjithsesi. Dhe cilët janë Hoxhë disa adhurime që duhet t'i kushtojmë rëndësi gjatë Ramazanit, që nuk duhet na ikin. Ramazani, ne veç përmendëm më parë që realisht është muaji i mundësive të mëdha. Është muaji i agjerimit që konsiderohet adhurimi kryesor në këtë muaj. Është muaj që krahas namazeve obligative, ne përdalim prej namazeve tjera, e falim edhe një namaz vullnetar, por në mënyrë kolektive, për shembull namazit teravive, që veç ne e përmendëm edhe shpërblimin, kushdo që falet në Ramazan me besim dhe llogari, në shpërblimin e Zotit i falen mëkatet që ka bërë. Është muaj i leximit të Kur'anit, nga se Kur'ani ka filluar që të shpallet në këtë muaj dhe leximi i tij në këtë muaj ka edhe shpërblim të shumëfishuar, por ka edhe vlerë të veçantë. Është muaj i lutjes, që siç përmendëm profeti ka thënë agjëruesi ka një lutje të pranuar në këtë muaj. Është muaj i dhikrit, i përmendjes së Zotit. Madje përmendja e Zotit në këtë muaj në fakt konsiderohet ai elementi i cili bën që një agjërues i mirë të dallojë nga një agjërues tjetër i mirë. Pra për ta ditur cili është agjëruesi më i mirë, siç ka përmendur Ibn Kajimi, ne shikojmë se cili bën më së shumti dhikr. Pra dhikri është ajo vlera e shtuar, që është shumë e lehtë si vepër në mundësinë së secilit prej nesh dhe mund ta bësh në çfarëdo forme që je, qoftë i shtrirë, madje nuk kurzohet që të kesh edhe abdes patjetër. Pra mund ta bësh në çfarëdo gjendje të cilën je dhe të fitosh shpërblime tek Zoti.
Mirë po, ajo që duhet të kemi parasyshëm është që Ramazani paraqet në vete një lloj gare, një lloj konkurrence ndërmjet veprimirve. Prandaj është shumë e rrugës tani që veç po flasim për para përgatitjen për këtë muaj, që të fillojmë nga se përmendet që muaj Shaban nga dietarët është klasifikuar si muaj i Kur'anit, kur kanë filluar që ta lexojnë, që ta përsërisin, që ta shpeshtojnë leximin. Pra, që do të thotë mos e fillojnë garën e pastaj të ndalen në gjysmë, por ta vazhdojnë. Prandaj ajo që na duhet ne është që ajo fryma e asaj dashurisë të madhe që kemi për Ramazanin, ai vullneti i madh që kemi për Ramazanin, na shoqëroj gjatë gjithë muajit. Mirë, le të flasim tani pak për atë reflektimin shoqëror të Ramazanit, të agjërimit në aspektin moral dhe material. Cilat janë përfitimet dhe çfarë ndikimi ka në këtë rrafsh? Ne veç përmendëm që teravit janë namazi vullnetari, vetëm që ne e falim me xhamat në. Por që njëkohësisht ka mesazhin e unitetit në këtë rast. Gjithsesi, pra forma se si ne besimtarët vim, falim namazin bashkë, dëgjojmë ligjërata bashkë, e takojmë njëri tjetrin, sigurisht se ndikon në forcimin e lidhjeve dhe raporteve ndërmjet nesh. Por unë do doje që krahas sajt përmend edhe diçka, ka qenë praktik e brezave tonë të parë që tani kur jemi në muajin Shaban, ata kanë dhënë zekatin. E kanë dhënë për besimtarët në nevojë, nga se kanë dashur që thjesht ky preokupimi për të siguruar idarën, furnizimin, bukën, të mos i bëj besimtarët e varfër që të mbasin të mirat e Ramazanit. Pra kanë dashur që bashkarisht, pra kursejnë kohën e përkushtimit dhe të jenë bashkarisht edhe në adhurime. Pra që ti përjetojmë bashkarisht edhe. Pra është preferencë që zekati të ndahet gjatë muajit Shaban. Gjatë muajit Shaban, thjesht që vëllezrit dhe motrat tona në nevojë të mos kenë këtë gajlën se çfarë do të bëjmë gjatë Ramazanit. Po ana kulturore e Ramazanit, çfarë mbresash ka lënë tek ju, sidomos kur jeni ballafaquar me gjithë atë organizim të parëve të hoxhallarëve më të vjetër, të cilët e kanë organizuar mbarvajtjen e Ramazanit? Sinqerisht, Ramazani në të kaluarën, nuk po themi tani që nuk bëhet mirë, ka qenë një lloj festivali një mujor, në të cilin për jetimi e ati ambientit shpirtëror që është krijuar ka qenë në nivellet më të larta. Ligjërata gjatë ditës, lexim të Kur'anit, shpjegime të kuptimeve të Kur'anit. Pastaj ajo koha para namazit të teravive, e kujtoj që hoxha ju një ndjerë, zotim Sheroft, hoxhë Ferhat Efendi Gërguri, e shfrytëzonte në xhamin ku ishte imam, për të angazhuar neve në nxënësve të tij, qoftë me recitimin e disa kaptinave, qoftë me recitimin e disa duave ose lutjeve, thjesht që nëpërmjet kësaj edhe t'ua shpjegonte xhamatit edhe namazin, na shtinte që ta falim namazin si falet namazi i drekës, si i kindis, si akshamit. I cili ka qenë i përkushtuar shumë. Shumë. Pastaj kjo kishte rëndësinë nga se kur ata që vinin, për shembull, gjeneratat e vjetra pleqt, edhe e shenin këtë, ndashin shumë të kënaqur. Prandaj Ramazani vërtet ka qenë një lloj festivali një mujor, që për hir të së vërtetës në disa kohë nuk e kemi gjetur të mirë, po tani po vret që fatbarsisht vëllezërit tanë, haxhëllarët tanë janë duke bërë maksimumin dhe gjejmë organizime të ndryshme që vërtet e kanë kthyer Ramazanin tamam në një shkollë, ashtu edhe siç është. Dhe sigurisht që haxhëllarët të cilët kanë kaluar në botën tjetër, Allahu mëshiroft, do të ishin krenar me të gjithë ju haxhallarët që po ndjekni rrugën e tyre. Amin. Në këtë drejtim dhe sigurisht që Ramazanat po bëhen të këndshëm gjithmonë krahas vlerës që ka dhe me organizimet dhe përkushtimin që keni ju haxhallarët me xhamatin. Për fund, hoxh, do doja edhe një këshillë, edhe një mesazh shtesë për besimtarët në prag të takimit me këtë muaj të madh, me këtë mysafir, me
Sinqeresht, do doja që të rikthehem në fillim, atje edhe ku e hapëm këtë emision të sëntëm, dhe përsëris atë që e thash se Ramazani është një mundësi e papërsëritshme. Njëri prej dietarëve të parë, ka ta dhe ka thënë që nëse në Ramazan nuk të falen mëkatet, atëherë mos shpreso se do të falen në muaj tjerë, që nënkupton se nëse nuk e ke shfrytzuar Ramazanin për të afruar tek Zoti, për të shlyer gabimet dhe mëkatet që i ke bërë, atëherë në muaj tjerë do të kesh edhe më pak mundësi. Prandaj ajo që do doja t'i porosis të gjithë vëllezërit dhe motrat, është që ta mendojnë agjerimin si një mundësi të rrallë, si një shans që mbase edhe nuk mund të përsëritet, si një shans i cili ndoshta edhe mund t'i shpëtoj, si një shans i cili ndoshta nesër në ditën e llogarisë edhe mund të jetë kundër argument për tyre. Për shembull, çfarë do t'i thoshim Zotit nëse kur do dalim para ti për dhënë llogari dhe do dalim me mëkate plot, do të na thoshte secilit veç e veç, pa nuk e patur në mundësi një Ramazan për të agjëruar, a nuk e patur përpara një natë të Kadrit dhe nuk i ke shfrytzuar, do të ishte dëshpërimi më i madh. Prandaj që të mos ndodh ky lloj dëshpërimi, të agjërojmë, të përfitojmë nga Ramazani, mund të jetë Ramazani i fundit, por mund të jetë edhe shansa ju në fundit për të shpëtuar në këtë dhe botën tjetër. Kjo është mesazhi që duhet ta kemi parasysh për Ramazan, por edhe për çdo ditë të cilën ne jetojmë. Faleminderit shumë, Hoxh. Zoti ju shpëlbeft, është kënaqësi që isha me ju. Kënaqësia ishte jona. Dashurmiq, kaq për sonte sa i përket këtij emisioni dhe kësaj teme në prag të Ramazanit. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbetje.